Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Ky emision mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Fillojmë me lajmet. Në kryeqytetin e vendit në Washington, protestuesit të rrëzuan statuin e vetme të një generalit konfederatës, Albert Pike, dhe i vunë asaj flakën në ditën që shënon fundin e skllavërisë në Shtetet e Bashkuara, njohur si Juneteenth. Sipas dëshmitarëve okular dhe nga videot e postuara në mediat sociale, policia ndodhej në vendngjarje por nuk ndërhyri. Në një postim në Twitter, në lidhje me rrëzimin e statujës drejtuar kryetares së Bashkisë së Kryeqytetit, presidenti Donald Trump shkruante se policia nuk po bën punën e vet ndërsa shihte statujën tek rrëzoi dhe DJ. Këta persona duhet arrestohen menjëherë, është një turp për vendin tonë, shkruante zoti Trump. Pas rrëzimit të statujës, shumica e protestuesve ju drejtuan paqësisht sheshit Lafayette pranë shtëpisë së bardhë. Statuja e Albert Pike ka qenë një burim polemikash ndër vite. Statuja e ish generalit konfederatës u ngrit në vitin 1901 dhe ndodhet rreth 1 kilometër larg Kongresit. Ajo ndërtua me kërkesë të masonëve që lobuan me sukses në Kongres për të dhënë atyre tokë për statujen, por aq kohë sa Albert Pike do të vendosej aty me veshje civile dhe jo ushtarake. Në një zhvillim të papritur, Departamenti i Drejtësisë u përpoq të largojë nga detyra Jeffrey Berman, prokurorin e Manhattanit, i cili po mbikëqyr çështjet alatëve kryesor të presidentit Donald Trump, si dhe një hetim ndaj avokatit të tij personal Rudy Giuliani. Por zoti Berman tha se ai nuk pranon të largohet nga detyra dhe se do të vazhdojë hetimet. Nuk e kam të ndërheqjen dhe nuk kam ndërmend ta jap, tha zoti Berman. Deklarata e tij erdhi disa orë pasi prokurori i përgjithshëm William Barr tha se zoti Berman do të largohej nga pozicioni i tij. Situata krijon një përplasje të pazakonte, e cila ka të ngjarë të thellojë edhe më shumë tensionet mes Departamentit të Drejtësisë dhe demokratëve në Kongres, që e kanë akuzuar drejt për drejt zotin Barr për politizim të agjencisë dhe se ka vepruar më shumë si prokuror personal i zotit Trump sesa si udhëheqës i një strukture të zbatimit të ligjit. Vendimi për të larguar zotin Berman vjen disa ditë pas akuzash nga ish këshilltari i sigurisë kombëtare të zotit Trump, John Bolton, se presidenti kërkoi të ndërhyrë në një hetim ndaj bankës shtetërore turke në një përpjekje për të mbyllur një marrëveshje me presidentin turk Recep Tayyip Erdogan. Zoti Barr nuk dhash asnjë shpjegim lidhur me masën në deklaratën që lëshoi të premten vonë në mbrëmje. Shtëpia e Bardh bëri të ditur se do të emërojë në këtë detyrë kryetarin e Komisionit Amerikan të Letrave me Vlerë dhe Bursës, me profesion avokat, por pa përvojë si prokuror federal. Disa orë më vonë, zoti Berman lëshoi një deklaratë ku tha se mësoi se po largohej përmes një njoftimi për shtyp të zotit Bardh, por ai tha gjithashtu se do të qëndrojë në detyrë derisa kandidati i zotit Trump të konfirmohet nga Senati dhe se do të vazhdojë çështjet hetimore që po trajton. Gjykata e lartë e Shteteve të Bashkuara mori këtë javë vendime mbi emigracionin dhe të drejtat e komunitetit LGBT, një humbje për administratën e presidentit. Materiali na njeh me reagimin e presidentit ndaj këtyre vendimeve dhe se si mund të ndikojnë ato politikisht tek fushata për zgjedhjen e tij në muajin nëntor. Aktivistët e emigracionit përshëndetën vendimin e gjykatës së lartë të 18 qershorit për programin DACA, që mbron nga deportimi migrantët pa dokumenta që janë sjellë në Shtetet e Bashkuara si fëmijë. Gjykata tha se administrata nuk ishte ndjekur rregullat e duhura për t'i dhënë fund programit, që tani për tani mbetet në fuqi. Po këtë javë, gjykata arriti në përfundimin se ligji federal i ndalon punëdhënësit të diskriminojnë punonjësit bazuar në orientimin seksual dhe identitetin gjinor. Presidenti Donald Trump tha se e pranon vendimin. E morëm vendimin dhe ne e pranojmë, kështu funksionon. Ne pranojmë vendimin e gjykatës së lartë. Por në Twitter, zoti Trump i quajti vendimet e gjykatës të tmerrshme dhe të motivuara politikisht, goditje ndaj konservatorëve. Sulmet e zotit Trump u drejtoheshin veçanërisht antarëve konservatorë të gjykatës që votuan me liberalët. 5 nga 9 antarët e gjykatës janë emëruar nga administrata republikane, përfshirë të tijën. Presidenti Trump gjithmonë e ka konsideruar gjyqësorin si ne kundër tyre, pra do të ketë disa gjyqtarë që duhet jenë pro tij dhe të tjerë kundër tij. Ai nuk e kupton ose respekton ndarjen e pushteteve dhe rolin e pavarësisë së gjyqësorit. Ai thjesht mendon se ka gjyqtar republikan dhe demokrat. Emërimi i antarëve të gjykatës së lartë është i përjetshëm. Megjithëse nuk ka vende të paplotësuara aktualisht, presidenti ka folur për nevojën për gjyqtar të rinj,
Kandidati demokrat për president Joe Biden ka thënë se do të emërojë një afrikano-amerikane në gjykatë. Now is not only the Democrats. Jo vetëm demokratët, por dhe republikanët po thonë se duhet i fitojnë zgjedhjet për të kontrolluar ose mbrojtur gjykatën e lartë. Është një aspekt negativ i sistemit tonë për të emëruar gjykatësit. Baza e presidentit Trump është në përgjithësi kundër të drejtave të komunitetit LGBTQ dhe imigracionit. Por anketat e fundit tregojnë se 72% e amerikanëve mbështet të drejtat civile për qytetarët LGBTQ dhe 74% mbështet një status të përhershëm ligjor për të ashtu quajturit ëndrimtarët. Definitely have a lot of support. So it might just be the case that this Këta të rinj pa dyshim që gëzojnë mbështetje të madhe, prandaj ka gjasa të shohim një situatë ku baza e tij të mos bëj presion për të marrë me këtë aspekt të imigracionit, krahasuar me aspekte të tjera. Por administrata e presidentit Trump tha se do të vazhdojë të luftojë kundër DACA-s. Ne do të vazhdojmë përpjekjet në mënyrë të përgjegjshme për të ndrequr disa nga defektet dhe mospërputhjet ligjore të dokumentit të administratës së kaluar lidhur me këtë çështje. Analistët thonë se çdo përpjekje për të dhënë fund DACA-s ka mundësi të përballet me sfida të tjera ligjore dhe nuk ka gjasa që kjo çështje të zgjidhet para zgjedhjeve presidenciale të nëntorit. Në Shqipëri janë bllokuar prej disa muajsh qindra refugjat nga lindja e mesme dhe Afrika Veriore për shkak të pandemisë së COVID-19. Ata nuk mund të vazhdojnë rrugtimin e tyre drejt vendeve të Bashkimit Evropian, duke mbi ngarkuar qendrat e strehimit të azilkërkuesve. Vitet e fundit, flukset e refugjatëve drejt Shqipërisë janë ndjetë fishuar, por investimet për strehimin dhe trajtimin e tyre nuk kanë nesur me të njëjtat ritme. Materiali u përgatit nga gazetari Mario Brakaj si pjesë e bashkëpunimit me Zërit Amerikës dhe organizatës Faktoje. Babru fi big problem. Afganistan, Pakistan. Problemi madh me Babrut e qendra e pritjes së azilkërkuesve, atje ka njerëz nga Afganistani, Pakistani, Maroku, Tunizia, Algjeria, Palestina, Bangladeshi, thot refugjati sirian Hamza. As ushqimi nuk është i mirë atje, ka vetëm ujë dhe makarona. Problem vllai. Water, makarona. Problem, my brother. 24 vjeçari sirian Hamza Searoui, siç na u prezantua, ka mbërritur në Shqipëri në fund të muajit shkurt nga Greqia përmes pikës kufitare të Kapshticës. Prej më shumë se 3 muajsh, ai ka si vend strehim rrugët e Tiranës dhe sidomos sheshin Skënderbej ku flet thuajse çdo natë. I don't have where you go. Today sleep here, today sleep here. Nuk kam se ku të shkoj, sot fle këtu, nesër fle atje, thot Hamza. Shkoj në përshitore dhe i them se jam nga Siria dhe nuk kam para dhe më japin ca ushqime dhe të holla, thot ai. So for this sleep outside. Por si Hamzai ka edhe shumë të tjerë që enden rrugëve të kryeqytetit në kërkim të mbijetesës. I ask somebody, I am very hungry, you give me money, somebody give me clothes. Edhe unë fle në rrugë tani, njerëzit më ndihmojnë kur u them se jam shumë i uritur, më japin para dhe veshje, thot 25 vjeçari nga Algjeria Yasin Bualem, i cili qëndron prej më shumë se 3 muajsh në Tiranë. I know, I want for me, I don't have work. E di që duhet të përpiqem vetë, por unë nuk kam punë, thot 20 vjeçari Walid nga Siria. Kam 3 muaj këtu dhe ju kërkoj ndihmë njerëzve dhe fal Zotit ata më ndihmojnë. I have people you help for money, for food, for only thing. Gjendja problematike e qendrës kombëtare pritëset për azilkërkuesit në Babru u konfirmua edhe nga ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri, Luigi Soreka. Ai kërkoi institucioneve shqiptare të ndërhynin urgjentisht me qëllim garantimin e kushteve minimale në qendër. Qendra, e cila ka një kapacitet prej 180 shtetërish, na konfirmoi se gjatë muajit shkurt të këtij viti, disa herë është përballur me mbipopullim. Për 2 vjet, 17 deri në 2017 deri 2019, fluksi ka rritur 10 herë. Në afërsisht ka qenë 1000 person, 1300 person në 2017, edhe në fundit e 2019 ka qenë 10.500. Atër është një rritje konsiderueshme. Edhe Shqipëria patjetër ka nevojë për të rritur kapaciteti pritje. Numri në rritje i refugjatëve ka bërë që Shqipëria për herë më shumë të konsiderohet si vend tranzit për ata që vinë nga lindja e mesme apo Afrika e Veriut. Përmes Greqisë, në rrugë detare, ata vinë në Shqipëri. Një pjesë e tyre kërkojnë azil, ndërsa pjesa tjetër, përmes rrugëve toksore, kryesisht në veri të vendit, i drejtohet Malit të Zi apo Kosovës
me qëllim për të shkuar në vendet e Bashkimit Evropian. Duhet të marrë masa për të përballuar, le të themi, një fluks gjithmonë në rritje. Statistikat tregojnë për një rritje të numrit, por që është një skenar potencial real dhe në këtë raste, domethënë duhet të shohim sepse mund të kemi një mbipopullim të sistemit të azilit për të procesuar në një kohë dhe për të mbushur gjitha të drejtat dhe detyrimet që rrjedhin nga legjislacioni për azilin. Fëmijët e pashoqëruar mbeten një tjetër problem. Shqipëria, ndryshe nga shumë vende të botës, nuk ka struktura për trajtimin e veçantë të tyre. Nuk kemi një sistem në Shqipëri, ose Shqipëria nuk ka një sistem për të identifikuar nga ana mjekësore ose nga ana psikologjike nëse ata janë minorent apo jo, janë fëmijë. Edhe nuk kemi, si ju keni thënë, një qendër i veçantë. Edhe kemi nevojë ose një pjesë e qendër kombëtar ose një qendër i veçantë sepse fëmijët kanë nevojë për shërbimet e specializuar. Nuk është mirë që qëndron me persona të rritur. Ndërkohë që qeveria në fillim të qershorit dërgoi në kuvent projektligjin për azilin si një detyrim ndaj Bashkimit Evropian, përfaqësuesit e organizatave që kanë në fokus liritë dhe të drejtat e migrantëve pranojnë se legjislacioni mbi azilin në Shqipëri është i plot, por vështirësitë hasen në momentin e zbatimit. Vetë legjislacioni BE-s ndryshon vazhdimisht duke përshtatur edhe le themi lëvizjeve dhe trajektoret dhe natyrave fluide të lëvizjes së migrantëve. Prandaj edhe legjislacioni në Shqipëri është duke u përditësuar dhe nuk mund të themi që ka një vakum ligjor, pasi vazhdimisht janë bërë ndryshime me qëllim përmirësimin e këtij legjislacioni dhe për afrimin me direktivat e BE-s. Fluksi në rritje i refugjatëve dhe trafikimi i tyre përmes Shqipërisë po merr për masa shqetësuese. Nga ana tjetër, mungesa e kontrollit nga autoritetet shtetërore e bën problemin edhe më të madh si për qytetarët shqiptar, ashtu edhe për azil kërkuesit. Për Zërin e Amerikës, Mario Brakaj, gazetari Faktoje, Tiranë. Kosova po e përmbyll javën me numrin e ri rekord të infektuarve me koronavirus. Brenda 5 ditësh janë konfirmuar mbi 500 persona të prekur me COVID-19, gjë që ka ngritur shqetësimin e mjekëve, të cilët thonë se gjatë 2 javëve të fundit po përballen me rritje të numrit personave që po trajtohen në klinikën infektive. Mollësi sjell korrespondenti ynë Leonat Sheu. Një 80 vjeçar humbi jetën të shtunën nga pasojat e koronavirusit, duke e quar në 35 numrin e përgjithshëm të atyre që kanë vdekur nga pasojat e COVID-19 në Kosovë, i cili deri sot ka prekur 1998 veta. Vetëm nga dita e hënë deri të premten mbrëmë janë konfirmuar mbi 500 raste të reja. Prishtina vazhdon të ketë numër të lartë të prekurve. 2 javët e fundit shënuan rritje të rasteve të reja njëkohësisht me heqjen e kufizimeve, tha ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj. Me marrjen e mandatit, po ballafaqohemi me një numër në rritje të rasteve pozitiv në COVID-19, që është rezultat apo edhe pasojë e lirimit të masave. Infektologu Valbon Krasniqi tha në një bisedë me Zërin e Amerikës se në klinikën infektive janë të shtrirë 73 të sëmurë. Gjendja është rënduar jashtëzakonisht shumë këto 2 javët e fundit. Nga këta 73 pacient kemi 28 në gjendje më të rënduar me oksigjenoterapi në reparti dhe përveç kësaj i kemi edhe pas pacientë të tjerë në repartin intensiv të klinikës sonë, e 3 prej tyre janë në gjendje kritike, pra gjendjen e tyre vlerësojmë shumë kritike. Rritja e numrit të rasteve kohëve të fundit në nivel vendi ka rritur edhe fluksin e pacientëve në klinikën infektive, tashmë gati pothuajse është mbushur klinika infektive. Përveç rasteve me COVID kemi edhe 10 pacientë të tjerë që janë si të dëshuar dhe presim rezultatet e tyre gjatë ditës sotme. Infektologu Krasniqi thotë se situata aktuale po kështon seriozisht shëndetin publik, sepse virusi tashmë është përhapur në të gjitha institucionet dhe bizneset. Një fenomen tjetër i cili po vrehet këtyre ditëve të fundit dhe për cilën kemi ngresh shqetësimin ne si klinicist është edhe moskufizimi lëvizjes së personave që janë të diagnostikuar si COVID pozitiv dhe antarëve të familjeve të tyre ose që njihen si personat kontaktit të ngushtë. Pra duhet në mënyrë urgjente që personat COVID pozitiv, tani ne kemi dikur rreth 1000 raste aktive në nivel vendi, pra janë afër 1000 pacient COVID pozitiv me simptome të lehta ose të moderuara të cilët janë në shtëpitë e tyre dhe sigurisht edhe shumë të tjerë kontakte të ngushta që potencialisht mund të jenë pozitiv dhe ata ju bëj thirrje që të qëndrojnë në shtëpitë e tyre dhe mos të dalin derisa të
dalin negativ në strishën e fytit. Infektologët u kanë bërë thirrje institucioneve të shtojnë kapacitetet vëzhguese për zbatimin e masave mbrojtëse dhe mbikëqyrjen e lëvizjeve të personave të prekur me Covid dhe kontaktet e ngushta të tyre. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shiu, Prishtinë. Në Shqipëri, autoritetet shëndetësore njoftuan sot një tjetër vdekje prej Covid-19. Një zonjë 70 vjeçare nga Durrësi u bë viktima e 9 brenda 9 ditësh nga koronavirusi. Numri i përgjithshëm i vdekjeve ka arritur në 43 persona që nga fillimi i muajit mars. Në përditësimin e sotëm u njoftuan edhe 53 raste të reja të infektuarish, ndërkohë që janë rritur dhe shtrimet në spitalin infektiv, ku përmbajnë 63 pacient. Qytetet më të prekura nga Covid vazhdojnë të mbeten Tirana, Durrësi dhe Shkodra, ku gjenden dhe pjesa më e madhe e 720 të infektuarve aktiv. 2 javët e fundit, rastet e të prekurve u shumë fishuan papritur për shkak të lehtësimit të masave të karantinës dhe kthimit të njerëzve në punë. Turizmi është një nga sektorët më të goditur në Shqipëri nga pandemia e Covid-19. Përfaqësues të operatorëve turistik thonë se kriza në sektorin e turizmit pritet të shtrihet gjatë gjithë vitit dhe se kërkohet mbështetje nga institucionet shtetërore për të shpëtuar të ardhmen e këtij sektori të rëndësishëm për ekonominë e vendit. Nishni për më shumë korespondentin ton, Pullum Sulo. Pandemia Covid-19 i ka lënë një goditje të fortë gjithë sektorit turistik në Shqipëri, i cili është një ndër sektorët me rëndësi strategjike për ekonominë e vendit. Përfaqësues të operatorëve turistik thonë se prej gati 4 muajsh, sektori turistik është në krizë, ndërkohë që ende nuk është e qartë ecuria e tij gjatë muajve në vazhdim. Pandemia si në gjithë sektor që ndikoi shumë rënd, por tek operator turistik kjo ishte një situatë pothuajse kolapsit. Ne jemi por komplet sektori turistik, jo vetëm operator, por janë edhe transporti turistik, janë sinxhiri hotelerisë, janë komplet sinxhiri që është pas turizmit, që janë në një xharro edhe. Ma keqja është se s'po dim kur po fillojmë një reaktivizim, kur po fillojmë të marrim pak frym, kur po shohim një dritë në fund të tunelit. Kjo është më problematika që nuk po dim kur po ndalet kjo situatë. Përfaqësuesi i shoqatës së operatorëve turistik, Sokol Hoxha, thotë se ditët e fundit ka sinjale pozitive për një rifillim të ngadalë të tureve turistike nga vende të ndryshme të Europës, por ai shton se është e nevojshme që komunitetet lokale në këtë situatë të ndërgjegjësohen për zbatimin e masave anti-Covid si një kusht i domosdoshëm për të krijuar siguri dhe besim për turistët që vizitojnë vendin. Kanë filluar disa bielorus, po fillojnë ukrainësit, polakët janë të gatshëm me rifillu diçka me mujtë që ndoshta ka gjysa korrikut edhe gushti me mujtë me shpëtu diçka të paktën jo për grupet turistike të mëdha, por të paktën për hotelerin, po gjithsesi shpresojmë. Por është edhe një diçka që ka të bëjë shumë edhe me natyrën e vendit tonë. Ne shuhemi në njerëz që nuk respektojnë masat, por kjo është me thënë edhe ne vetëm vetit i bëjmë ndam. Pra, është shumë e çuditshme që na vinë shokë të huaj, shikojnë habite, nuk shikojnë njerëz me maska në rrugë. Goditja që ka pësuar sektori i turizmit në Shqipëri nga pandemia dhe masat e forta që shoqëruan prej gati 4 muajsh gjendje në fatkeqësisë natyrore, pritet të ndjehen për gjatë gjithë këtij viti e ndoshta edhe më tej. Ndaj operatorët turistik ndjejnë nevojën e mbështetjes nga shteti. Të gjithë duhet të jenë të dakordsuar që për mendimu sektorin, mendimu hotelet, mendimu tur operatorët, duhet minimalisht me ul taksat, me zbrit taksat lokale. E di se shteti funksionon pa ata, por edhe këta janë njerëzit janë në situata shumë shira. Po kështu edhe të situata bankave, duhet pa çfarë bën vendet e tjera në situatën e kredive të buta për këta persona. Nuk janë kredi me 4-5%, këta janë thjesht nuk janë eficiente, as më tepër këta më tepër ai tentojnë ata njerëz që kanë dëshirën e mirë për me bën një hap. Thjesht me pa çfarë jep rajoni. Rajoni jep shumë më tepër se na. Megjithëse ne jemi një vend edhe më i varfër se rajoni. Të lënat e viteve të fundit dëshmojnë se turizmi është një ndër sektorët që sjell më shumë të ardhura në buxhetin e shtetit, atë të sipërmarrjes dhe familjeve shqiptare. Me një kontribut direkt në prodhimin e brendshëm bruto prej 8.5% dhe një tregues prej më shumë se 350.000 të punësuarish, këtë vit, për shkak të pandemisë, sektori i turizmit pritet të pësojë rënje të ndjeshme duke ndikuar në të gjithë ekonominë e vendit. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pullum Sulo. Me rastin e festës së babait, një burr nga qyteti Atlanta i Georgias po bën pjesën e tij për të fuqizuar burrat afrikano-amerikanë dhe djemtë të gjitha moshave.
Ai bashkëthemeloi një grup që synon të jetë transferues i njohurive nga një gjenerat tek tjetra. Ai thotë se po e bën nga dashuria për punën, e cila po e ndihmon atë të shërojë edhe plagët e tij emocionale. I'll start sending it out via text. Mauli Davis është një avokat i njohur dhe me plot energji në zonën e Atlantës në shtetin Georgia. Ai thotë se arritjet e tij janë rezultati i mbështetjes nga babai që njihet me nofkën e dashur, Meli i Madh. He would always tell me, Ai gjithmonë më thoshte se do të jesh një djalë i shkëlqyer dhe thjesht vazhdo të punosh. Ai më mësoi etikën për punën dhe këto gjëra. Por buzëqeshjet që shihen nëpër fotografi nuk ishin gjithmonë të tilla. Zoti Mauli thotë se babai nuk kishte qenë i pranishëm në jetën e tij për disa vite. and I was able to Kisha mundësi të punoja me të rreth disa zhgënjimeve dhe dhimbjeve si dhe vendimeve që ai kishte marrë. the decisions that he made. Ai vendosi të ishte baba më i mirë për dy djemtë të tij. My oldest just graduated. Djali im i madh u diplomua në Universitetin Howard dhe tjetri po futet në vitin e tretë të fakultetit. Zoti Mauli dhe një grup baballarësh afrikan-amerikan ka kohë që udhtojnë në shtetin Georgia në përpjekje për të fuqizuar djemtë dhe burrat afrikan-amerikan. Tani ata po i shpenzojnë energjitë e tyre më afër shtëpisë. The focus really were Fokusi ishte tek fëmijët e tjerë. Pastaj ne thamë se duhej të bënim diçka për fëmijët tanë, duke përqendruar vëmendjen tek ata dhe ndihmuar ata të përgatiten ndërsa fillojnë rrugët e jetës. Zoti Mauli dolli me idenë e grupit Black Man Lab. Pandemia e detyroi ata të punojnë përmes internetit. Para përhapjes së virusit, ata zhvillonin takime javore me rreth 150 deri 200 djemtë të rinj afrikan-amerikan për të diskutuar mbi karrierën dhe mësimet për jetën. Black men in America. Burrat afrikan-amerikan në Amerikë dhe në mbar botën kanë një eksperiencë shumë unike. Okay, I'm 60. Jam 68 vjeçar dhe kam 5 djemë dhe një vajzë. Ai ka 14 nipër dhe mbesa dhe është në pjesëtarët më të hershëm të grupit Black Man Lab. One brother told me he did. Një mik më tregoi se nuk fliste me tatin dhe kjo gjë dëgjohet shpesh. Ndaj përpiqesh të ndash me miqt idenë se kjo lidhje me prindin duhet të rivendoset. I just graduated from Në Vjeç do të filloj studimet për administrim biznesi në kolegjin Morehouse. with a concentration in marketing. Ai thotë se ky grup duket se po ndihmon në mbushjen e bushllekut pasi ai humbi babain në një moshë shumë të re. My father, Ai ishte një baba shumë i mirë gjatë 12 viteve të jetës time dhe vdiq në vitin 2014. Ai u lidh me grupin Black Man Lab pasi një mik e tregoi për të. When you have Kur ke një burr të thyer nga jeta, ke të bësh me një komunitet të thyer. Me rastin e festës së babait, edhe pse jeta e tij nuk ka qenë gjithmonë e përsosur, ky avokat në rrugtim është më njohës të ndalet për pak kohë dhe të festoj marrëdhëniet me djemtë e tij dhe babain. and he made a lot of mistakes. Imat ka bërë shumë gabime, por në fund ja arriti. Mendoj se për këtë e do të vlerësonte trajnerët e sportit dhe burrat që patën ndikim tek jeta e tij. Qëllimi i grupit tonë është të kemi ndikim sepse pikuria e burrit vjen përmes një procesi. Mauli Davis është i lumtur që është pjesë e atij procesi për të ndihmuar fuqizimin e familjeve të tjera dhe e familjes së tij. Megjithëse shtetet amerikane po i zbusin gradualisht masat kufizuese, dyqanet e shitjes me pakicë të veshjeve të modës përballen me një sfidë serioze, pa mundësinë për të shitur mallrat që po qëndrojnë në rafte për muaj të tërë. Shitjet në internet të veshjeve po vazhdojnë, por për shkak të rënies fuqisë vlerëse, dyqanet nuk mund të kompensojnë humbjet. Pranvera e vitit 2020 ka rezultuar katastrofike për qindra dyqane me pakicë të veshjeve të modës, pasi shitjet ranë me 90%, sipas agjencisë së lajmeve Reuters. Dhe shitjet në internet nuk mund të kompensojnë të ardhurat e humbura, thonë ekspertët. Sidoqoftë, disa dyqane të vogla janë duke gjetur mënyra krijuese për të shkëlqyer në biznes. Ne jemi paksa ndryshe nga shitësit e tjerë me pakicë të veshjeve të modës. Ne i përmbajmë inventarit ton shumë më gjatë se sa ata me shumë dyqane, sepse mallrat tona janë speciale dhe ekskluzive. Ndonjëherë na duhet një vit ose më shumë për të shitur diçka nga inventari ynë. Ne ekzistojmë jashtë asaj që ju e mendoni si modë. Nuk është kjo ajo që bëjmë. Ne shesim veshje, shesim rroba. Shumica e atyre që ju shesim mund të ishin veshur 10 vjet më parë, 20 vjet më parë. Ende nuk është e qartë kur dyqanet me pakicë të modës mund të kthehen në nivelin e funksionimit para pandemisë. Në shtetet që po lehtësojnë gradualisht masat izoluese, dyqanet po hapen çdo ditë me kapacitet më të ulët dhe kontrolle të detyrueshme të temperaturës. Në shumë prej tyre, dhomat e provës vazhdojnë të jenë të mbyllura.
It's nervous optimism. Është optimizëm nervoz, po hapemi me vetëm dorëzim të mallit në trotuar. Nuk e dim se çfarë do të thotë kjo. Nëse të gjithë do të fillojnë të telefonojnë në të njëjtën kohë, por jemi të ngazëllyer sepse tregon se përparimi po ndodh. Ekspertët thonë se kur shumica e dyqaneve me pakicë të veshjeve të modës do të hapen, ato do të fillojnë me shitje të mëdha. Këtë herë jo vetëm në internet, por edhe brenda dyqaneve. Rusia po bën përpjekje për të vënë në kontroll një rrjedhje masive të naftës në rajonin e Arktikut. Aksidenti po ripërtërin debatin rreth efekteve ndryshimit të klimës dhe ndikimit në pjesën veriore të globit. Pamjet ajrore pasqyrojnë më saktë nivelin e rrjedhjes së naftës pas kolapsit të një cisterne karburanti në fund të majit. 150.000 fuqi naftë, rreth 20.000 ton karburant u derdhën në zonën përreth. Politikanë që angazhohen në mbrojtjen e mjedisit, të cilët kanë vizituar zonën, thonë se dëmi është i pashembullt. Do ta quaja këtë një tragjedi ekologjike, jo një aksident, dhe pamjet nga lart të japin një përshtypje mbi atë që ka ndodhur. Pas fluturimit me kilometra mund të shihni se si ngjyra ujit të një lumi ka ndryshuar plotësisht. Përgjegjësia bie mbi kompaninë Norilsk Nickel, e cila është pronare e termocentralit ku ndodhi rrjedhja e naftës dhe një prej minierave më të mëdha të metaleve në botë. Kompania thotë se do të paguajë për pastrimin, por fajsoi ndryshimin e klimës për incidentin. Vitet e fundit, temperaturat e ngrohta në Arktik, që janë duke u rritur me një ritëm 2 herë më të madh se në pjesën tjetër të planetit, kanë shkrirë tokën e ngrirë mbi të cilën është ndërtuar infrastruktura e kompanisë Norilsk Nickel dhe qyteti me të njëjtin emër. Kjo vendos Norilskin, një qytet i konsideruar si themeli i inxhinierisë sovjetike dhe i burgjeve të zymta, në qendër të debatit mbi ndryshimin e klimës. Në qytet mund të shihni se si zhvendosjet e dheut po dëmtojnë ndërtesat, por duke marrë parasysh që pjesa më e madhe e infrastrukturës kryesore të naftës dhe gazit në Rusi ndodhet në pjesën veriore të vendit, disa kanë frikë se rrjedhja e naftës në Norilsk është më shumë se sa një tragjedi mjedisore. Shkrirja e pjesës sipërfaqësore të tokës është tashmë një pasojë e ndryshimit të klimës, një shenjë se ne duhet të adaptohemi tani. Nuk është diçka që ne mund të pretendojmë se i ka kapur të gjithë në befasi. Në Moskë, presidenti Vladimir Putin ka shprehur zemrimin për ato që ai thotë se ishin vonesa në përgjigjen e qeverisë rajonale për pastrimin e zonës. Pse agjencitë qeveritare mësuan për rrjedhjen 2 ditë pasi ajo kishte ndodhur? A do të mësojnë për situatat emergjente nga mediat sociale? Një hetim kriminal për këtë çështje tashmë ka filluar dhe udhëheqësit e termocentralit dhe kryebashkiaku i Norilskit janë arrestuar dhe po përballen me akuza për neglizhencë. Sipas analizës së ekspertëve, cisterna e naftës nuk i plotësonte standardet industriale të sigurisë. Por ambientalistët thonë se tëmetat në përpjekjen për pastrim janë gjithashtu pasojë të metave në sistemin e qeverisjes nga lart poshtë të Kremlinit, ku askush nuk dëshiron të jetë bartësi i lajmeve të këqija. Mund të duhen vite për të kuptuar efektet e dëmshme të rrjedhjes së naftës tek peshqit dhe gjallësat e tjera. Këto vështirësi do të çojnë në pyetje të vazhdueshme mbi rreziqet e industrisë së naftës dhe metaleve në Arktikun që po ndryshon me shpejtësi. E kemi përfunduar këtu ditarin për sonte, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Mirupafshim.